Instalacionet artistike të vendosura në Bunk'Art i japin jetë mesazheve dhe simboleve të caktuara për të rrëfyer të dhëna rreth një kohe që shumë prej të rinjve që vizitojnë Bunkerin e nëndheshëm të komunizmit nuk e kanë arritur. Në 106 dhomat e hapura për publikun në Bunkerin antibërthamor, arti i është dedikuar një hapësirë veçantë si mbartës edhe treguese simbolike. Një dhomë veçantë i është dedikuar një instalacioni artistik të titulluar Vrima në Bunker dhe nëpërmjet një dritare të thyer nga një gur si gjetje artistike, tregon se një bunker ka vetëm hyrje dhe dalje, por jo dritare, në mënyrë që të theksohet ideja e fortifikimit. Çdo bunker ka një karakteristikë të domosdoshme, të ketë vetëm porta hyrëse, por asnjë dritare. Një dritare në fakt anullon domethënien e fortifikimit, duke e bërë më të dobët ndaj kërcënimit më të fortë që një bunker mund të pësojë, drita e diellit. Ndërkohë fluksi i vizitorëve dhe kurioztarëve për të mësuar më tepër rreth sekreteve të bunkerit të komunizmit vazhdon të jetë i lartë çdo ditë që kalon. Vetëm fundjavën që lan pas është shënuar një fluks prej 10.000 vizitorësh të moshave të ndryshme, duke dëshmuar edhe një herë kurrështin për të mësuar rreth periudhës së erës së kohës së diktaturës.